Nuk di që tjetë media e vogël, di që është një media që ka hedhur një profil të caktuar. Atëre, është sigurisht rrjetet sociale sot kanë atë dimension që kanë hyrë në treg në mënyrë shumë të mirë, shumë fuqishëm, dhe nëse do t'i referohesh a vetes, atë do thoshja, kur unë hap, supozojmë, Facebook-un, mua më shfaqet një nga portalet e para që më shfaqen, është dhe Vlora News. E kam ndjekur dhe ndjek në mënyrë të vazhdueshme, jo vetëm në dimensionin viziv, pra natë që përfaqësohet përmes fotove, të cilat them që janë në kohë, vijnë në kohë tek qytetari, por edhe përmes shkrimeve. Them që të krijon një ndjesi gjithsesi pozitive për atë që përcjell, për atë informacion që merr në kohë, sepse edhe kjo ka rëndësi dhe kjo është e veçanta e këtyre portaleve, që informacionin ta marrësh në kohë. Kështu që përveçse në këtë moment përveçse gjërave pozitive, po ruaj për një moment tjetër ato që them që duan të thënë për ta konsoliduar më tej këtë portal. Që gjithsesi them që është i këndshëm. Ju falenderoj për informacionin që na jepni në kohë edhe e vlerësoj shumë si faqe. Vlora News është vërtet një faqe mjaft e suksesshme deri tani, ka mjaft kliklime dhe vërtet është diçka e mirë në qytetin tonë që na informojemi nëpërmjet internetit dhe ju urojmë shumë suksese edhe sa më shumë kliklime të tjera. Ju uroj suksese të mëtejshme dhe mbarësi